Se nuk e di gjithkush se nonë nuk ka si nona. Nuk ka të mblome. Sot kur ta përmeni, i dashën në evladë, po unë e babë s'kom pas, krejt familjen qatë nonë kom pas. Po është na, kur i nish në gjinën, të thirë babë, e vllau. Veç kur një jetë teme, fjalën që kom këthy. I thot nonës, hajde me dalë. Se t'ja vëlloj dy herë zbona nuse. Kush nuk e dhe nonën, as Zotin nuk e dhe. Vëlloj jetën jo të mirë kur. Vëlloj, qikat më duhen, djemt nuk më duhen qa qëfar. Po, unë nuk muj mi largu. A po më kanë thënë emnin edhe mbiemnin, kush je, prej kahi? Unë jom i Sferkës, Halit Gjema, i Sferkës Gashi. Sa vjeçar je, bac? 81. 81 vjeçar. Po. Bac, i lindun e i rritun qëtu në Sferkë. Ha? I lindun edhe i rritun në Sferkë, apo? Jo, vallaj. E i ka, e qysh? Unë, ka dek baba, më ka lënë mas motit. E, tani, nona i ka pas 2 vjetë që orë nusë. Sa atëherë, Vetë vetë je, ha? ata janë martu pleq atëherë. Vish, jepja qikën, kom jarani, haj. Atëherë, aku koha, e kanë dash njerin, baba jem e kish pas i djalë, për para. E kish pas dek, e jetë pa, Pa djem. pa fami, pa djem, qika po, e djem ju, e atëherë, qohet ai joni, e shkon te njën në shkollë, si thonë tash. E i thot qështu qështu Ahmet, thot jepja qikën, pasuninë e ko të mirë, një këtere kom të kalele, pesë kom që atje. E, ja jep, kur bëhet një matmat, leje jone, kur bëhen 2 vjetë, des baba. Se bëhet des baba? Pe gjerit, të maqëm. Sa vjeçar ai? Po një 60, 60. E, kur des, vjen babgjyshi, baba i nonës, i thot nonës, hajde me dalë. Se t'ja vëlloj 2 herë zbona nuse, do me nej qitu. E merr babgjyshi me veti, e qën atje në shkollë tash pi thonë. Atëherë i kanë thonë Millanaveq. E qën atje, e nona rrit 3 vjet atje. Me ka në e ki nona? Me babë e me vlla, familjet babë. Mas 3 vjete, të një orë doja, vllavi nonës, e ka nej këtu, të jëmë bone 13 vjet. Kur jëmë bone 13 vjet, i ka dek baba ati. Pa duhet me shku të një, e a shkuaj atje, të një një metë që ashtu. Vetën e... Ata e ke pas një babgjysh të ditur, a ka në ke? Jo, jo, babgjysh, babën e nonës. E këtu te baba e? Ja, këtu s'kom pas kërkon. As naj motra? Hiq, motra po 3. A të martune? Të martune krejt, të moqme. E? A ka no arë që ato me të pasaj e ko një vëzin kërë? Kush? Motra. Po, mo qysh jo. Atje këtu e kanë ditë dojën, si vllat vetin, si më kanë rritë. E, me hekia gjithë, nona më ka rënu 80 vjetë, e a dek tani. Ta shikon. Po. Me dojën kum jetu 13 vjetë. 3 vjetë kum nej atje. Të një doja ka nej këtu. Bashkë me dojën? Po. Ka martu doja, ka ku kujdes? Jo, martu s'më ko, po doja, kur a shkua një, në mas 13 vjetë, nona më ka zonë nuse. Se unë të një rrita, më isha me punu. 13 vjetë i ke pas kur ka ndonë nona nuse? E, kur i kom bo, 5, asi, 18 jam martu. E, ti 13 kur i pati veç kafeina? Po. A e ke pas shtirë, ba? Ha? A ke pas shtirë? Jo. Jetën? Valla jetën jo të mirë kur. Me punë, me të ka të livraj shumë, me përmen. E me ki, e të ka molle, e s'mu isha me përthaku, e me Serbi, parezi tokës, dupla, e i vetën, jo, nuk ku mujt me jetu. A ka mujt naj, a ka një mu naj kush? A ke pas djemt mi gjallarve, mi gjallarve? Valla jo, do i kom pas ka gjatë lartë, veç sha ku mujt ve. Kom pas qef atëherë, koshna, kur i nish në gjinën, të thirë babë, E vllau. Po tash, kërkush kërkun s'pe del. A ardhë koha, jeta a ardhë e mirë shumë. Po, dashnia a hup. Kena pas dashni për po. Ha? Po, ta kisha pas si vllau. Po tash p'i shoh djemt që s'pa duan vllau. Që po ta me menja, pse ka ndryshu kohë? Nuk po duhen vllau me vllau. Tash ka ndryshu koha se veç qatë familje të vetë pe don, edhe nuk e don as nonën, as babën, as vllanë, as kojshijen. Të njerë rri shumë nëpër oda, tash veç me nejnë sakak, se Bas, po, po thu që kur i pote 18 vjetë, A, po, a ke pas ku me nejt, shpin tonë? Vallah, shpijën teme kum pas sahi, edhe për para, baba i kish pas punë të mirë, jënë konë dhe e kanë slimot, e para shpije jemja ish konë serë, e gurit, se me rratha, me dhëqe. E, e para shpije jemja e gurit serë, po, unë të një meta jetim, i vetën, tu e ka molle, s'më isha me punu, nuk kum jetu mirë, se unë kum qe me thonë kum jetu mirë. Pasi që të erdh nusja, a, a, u për, a ti krah në punë shpisë, jo me punu naj tokë, naj bashqe, naj sen. Po, po, ka punu edhe ajo, e kena punu, po ajo u smu herët. E unë, jam ko njeri që vallohi, jo që pa thumën, vi që të ka thunin me vetë, kujt keqe si kom bo, vish mirë. E mu smu gruja, me lëshu s'mujsha, e kom bo qashtu, Se qka pa në për doktor, i shkon pi zemrë likë herët, atëherë nuk, nuk kish mjek me bo operacion në zemër, të një thmi i boni 5 a 6, po gjithë me smuje. Sot jam, sot që ta. Katër djem e katër qika i kom po. Po tash e kom veç dy djem e dy qika. Se batë sa kanë ndodhë me ata tjerë? Valloj edhe ata, joni zara puna nonës vetë, pi zemra dek. Joni kështu, pi smu jam në Zagreb e në Beograd e kom pas. E një qik, edhe ajo jë lëshu gjak i des. E tash e kom dy djem dhe dy qik. Pas ma shumë ke bo mas djemve, a mas qikave? Vallohi, nuk kom dit mi do se e vlan. Vallohi, qikat më duan, djemt nuk më duan qa qëfar. Po, unë nuk muj mi largu. Pse po tu nuk dojnë djemë qa që? Tash ta dojnë, pa ata se shprehin. Mara vallohi, shihet puna, krejt, herët. Të njerë kanë thonë, me ta kthy djali fjalën, ma keq nuk ko. Valloj mu nona, më ka rrit të mas moti, ka nej me mu. Pasha zote me këqyrë s'ko muj, kum pas fukaralla. Nuk ka bo se po. Vish kur një jetë teme, fjalën që kum kthy. Edhe e kum pas djalin smut edhe nonën. E, erë një grua ka i shive, tha, mos u mërzit, tha, nona plak, tha shisholla, des djali e quhet nona. Se nonë s'ka mua, djem boja pet, edhe djali a dhe, nona a qu, edhe më koj kënaqë. Edhe mërzimat mu edhe, nuk kum pas në botë, si kur më ka dek nona. Se nuk e di gjithë kush, se nonë nuk ka si nona. Nona njëherë nën muj ma në bark, të lanë, në në rënë, këtë njëherë ka pas pelena, jo papersa, me alo me dorë, me i shy. E, ato janë nona, kush nuk e dhe nonën, atë zotin nuk e dhe. Që sa ka dik nona? Vallohi, po, mas 40 vjetë. Po t'je mërzit pa ta? Vallohi, jo mërzit, veç jënë kohë të mblo me. Sot, kur ta përmeni, i dashën në avlade, po unë e babë s'kom pas, krejt familjen që atë nonën e kom pas. Edhe nonën e mirë, jo që me thonë, Po përmenës në ka thonë. A ja mon me naj llafa, naj këshill që ta ka dhonë? Po, po, ja mon. Nona, janë do lula, nuk o vera se mu edhe më ju gjetë. Janë do lula, të bardha, tash. E, e nuki nona i qasi lule. Aja, veç fletë, i kish pas të bardha. E, krejt e zezë. Tha qyre bje. Tha kur të hup marrja. Se marrja i ma tana, marrja ma nërë, marrja ma burrnije. Si të vje marrë, që s'ki marrë, ti me nërë me thonë si mua, tërë pa thonë, dhe të dhanë. E, tha, që kjo lule, kur të hup marrja, bëhet e bardhë. Tash, i gjoja të lula, rrallë ka një ka një pikë të zezë. Se krejt janë zbardhu. E me qato ju bëj gjenë vebeli, që fjala nonës e vërtet. Edhe më ka thonë, vallaj mara bir, ki me ble ujt me pi me pare. Vallaj, nonë, thash. Unë të besoj ty të kom nonë, po s'ma merr menja. Sot, a pe blejmë ujt, se pe paguhet, më së uj, a e blejnë. Edhe më ka thonë ki me folë me gisht, sot pa foli me gisht. Vallaj që të mi ka thonë nonë. Pra për me peshu krejt, e peshon qaja e marrë, që ja hup marrë. Kur nuk ki marrë, ti s'ki kurgjo. Pse ka hup respekti i fëmijëve ndaj prindit? A? Respekti i fëmijëve ndaj prindit, pse ka hup? Respekti i primit, i, i, fëmi, i, i fëmijës nga të prindit nuk i hup kurrë. Po i babës e i nonës, i vladit, i ka hup i babës e i nonës. Pse ba? Kanë marrë mas fëmijëve, mas kojte, kanë thonë plesht, se unë kum ne edhe në përvoza shumë. Kanë thonë plesht, Ramadan Shabani, a ku nëtë, a ku plak i Kosovë, në të keni një zonë. Edhe, janë orë shokët me thirë, me shku në Marim. Kanë orë me thirë me shku në Marim, i ka, a janë orë në kullë. Ka thonë, a pa vjetë ti, A unë, unë pa rri. Tha, më nash si unë s'pa shkoj, ma tha si pa shkoj. Shok, tha, po ka këmi ka bu, kjo ka ka tranu, tha, e qysh, tha, kush dry për Ramazan, tha me konë fole, tha me kojë. Tha me orë kojë, tha, ma hu burrnia, burrnia dhe kojtja bash nuk shkojë. As njerëzimi e kojta bash nuk shkojnë. Kush ka njerëzim, duhet me hup kojtën. Duhet me punu e me gjallnu, po jo me këqyrë, me vjedhë, me rrejte, me bo sene të këqija. Po me ru njerë. Që martove, a, a mujte me përmirësu jetën, ja nis me punu? Vallaj punojsha, po jetesë të mirë s'ku mujtë me bo. Se Serbia, pare e zitu këtë nenë, u duke me lo pare... Me e marrë, qa ke punu? Me gjohë me tu. Veç me bujqësi? Veç me bujqësi. Edhe më ka ardhë në një, të një kum pa ko pak mjeshtrie, në mje punëve. E kështë ti punu, S'po muj me thonë, se po më vjen zor, veç të vllaznit tonë që tërfi. Se unë, musliman e katolik, unë nuk thom, po thom vllaznim. Se nuk duhet me pas dallim pi komi. E kum punu unë me do shok të një katolik. Të një ati i pëlqeva fort. Edhe ai më tha, hajde në Zvicër. E vallaj nuk jem shku, sot puna nonës, si nona kish hup të rritë me për mu, edhe me nej pa mu. E kum hek këtë. Me pa shku në Zvicër, me tha kushtet i kishe po bile pak ma mirë. Po i kisha bo shumë, sa i shoki jem, ka pas bo, sot do miliarder, Ma, ma i forti, Muhamet Sadiki, bashkë me të jena ku, aja shku, unë s'jam shku, se nuk ku mujt me ja kthy shpinën nonës, se ka nej me mu të më të. Vajtë ta shti fëmijë ke martu, që i ka të dhe djalë, tre. Vallaj jo. Unë, një djalë e kom të martu, një unë i halem o pa martu, Qikat janë të martune dyja, jona o jashtë, edhe bile edhe qikën e ka doktor rritë, e jona është këtu. Sënë ato. Për cilën qikë je mërzit ma s'forti kur e ke dhënë? Wallahi, kur s'jom mërzit kur i kom dhonë. Veç kur më kanë dhe. Se Perënia ka thonë, edhe kjo është tradit, mu qika është e huja. Evladi yti po, po me ty s'un jeton. Veç mu mërzit, si ta gjonë dishka, e mos me pas probleme. E telashe. Që të dishin dy qika? Ha? Qa ndodhi që të dishin dy qika? Vallahi, jona ako e vogël, e jona ako që të në vëlljakë shkune. E, unë ajo qikë, ka lonë shemëll, se dhe përmenin vëlljaki, Shqipe ja ka po themni. Edhe djemë të Londrës, në përqofin, së e vitë unë shkaj të tha, e vjera saj, ka mej të vorri aty. Kush e di sa se e ka shpijën nga që aty, tha, edhe më ka thonë, tha, unë, a shku gruja jem, a ku gjallë atëherë, a shku aty kur a dek qika, a sa i bike munim, kjo a ku e fort. Ka bon sabër, tha dhuf, tha he, tha pse pa të bje munim, tha qyre, kjo a ku qika jote, po a ku jeta jeme, që kur fjallën s'ma ka këthej. E, me mujtë njeri, më nëru o mirë. Nërë me po. Mi tana o nërë. Çfarë këshille bacë ja u kishte dhënë krejt atyre? Ha? Çfarë këshille ja u kishte dhënë trive sot? Unë trive ju kisha dhonë me dashtë shoq e shoqe. Edhe me pas dashni, edhe mos me lu, me ftyrë të huj, me morë femnën me bojt 3 dit, e me shu e me ja morë ftyrën. Sa tash po ndodhin si sa? Ha? Tash po ndodhin që to, a? Po dhe fort, jo shi jo pak. Edhe mi respektu prindrit, domethënë. Po, edhe qëre, aj, i kish pas rrit një djallë, një miq i veti. Edhe, kur u martu, tash pe lypin denë tonë, kërkur s'rri bashkë. Kur u martu, i tha gruës, tha fisnike, na s'un jetojmë me këta, na jem tre rëbë. Vish nonën e kish posa, edhe motrat, ato motrat shkojnë. Tha na jem tre rëbë, këta 30 e kem pasunin për gjynë. Se këty njëherë, vllazën ju ka ro, djem bon sa do. E, tha, pa do, aja tha ju. Aja tha po, tha po pa do. Kë kur u qunë të ba, tha mi quën në shpit vetë se nuk ko për mu kjo. Kur e murë qetrën, tha, di për shka kom çu atë gru? Vallaj, tha, nuk e di. Tha, më tha, i ke me nej me këta. Tha, ja, për të shumë edhe mu. Tha, pse? Tha, unë nuk muj me dalë me jo dhe hollë kërë gjevap, se atëherë në kon femnat e mshelta. Tha, me jo dhe gjevap, Me thonë, tha, nuk o këtu, o këtu, tha, edhe ato e ka mojtë e kanë me i bashkë të një ndo, kur janë bo djemë. E tash, kërkush nuk rri bashkë. Veç me gru të vetë, ko që e me ko, as se dënonën, as babën, as kajshijën. Tash veç me ro dhe ka dashë me se kajshit veç në sakak, se s'un i sheh. E qyshe. Bacë ma mirë, ma shumë dashni, po thu që ka pas të njëherë se sa sot. Bashkësi ka pas të njëherë, gjithë këna nej bashkë. Edhe të ka dashë nipi, e doja, e vllave, tash që një ditë më veti një plak. Kur si me që maj tha, ty pa të thojnë këtu që pa din, tha, do me të vetë dishka. Tha shfër, tha Rifat Berisha, tha, aj, Tahir Berisha, tha, aj më ka qëllu, thana, tha është dyve po, e një ju. Tha, qysh unë doj pleqni, e ti pa dhe me kesh Tahir Berisha. Tha shpo, Tha pse? Tha është Tahir Berisha që ka thonë kur të lexo gazetën. Gjyshja, kem liri. Thash, ajo doli. Që ka thonë, kur të bëhet femna jonë ambasadore, kem liri. Thash, ajo doli. Që ka thonë, ta dojmë shoqë që sot s'po do. Thash, atëherë këna dhashtë pak, e tash e ma dha dorën ai plak. Tha, unë dorën se e qëllova. E me mujtë e me dashtë shoqë me pas nder, me pas besë, me pas ftyrë, se vallahi nuk bon me ia marrë ftyrën dikujt, me lëshua, me lëshua, këqyre mirë, edhe ma su kanë.